gjithmonë kam dash të flutëroj mbi rreth si zogj, shumë lart. Ma në fund erdhi dita. Nga atje lart do t'jem i lirë në majë të botës, e me dorë do t'i prek i ret. Aeroplanit do t'jetë shumë i madhë, që e ka shtupin ka shtë madhë. Me nëzis po pres me po. Sa një qitet, plët njerës, edhe rrugët ka në emra. A të gjenë gjithë dëgjët dhe hanë ushqimet matë mira. Është aeroporti me i menë që në botë, i ndihon gjithë njerëzit dhe u aqon valigjet kodo që ata shkojnë. A i dritot nga njerëzit më të oftë dhe nga kompjuterat më të shpejtë. Dhe të gjithë buzëqishin. Është vendi i gjanave më të bukra që më në shmibli dhe shive më të mira. Ati ku takohen njerëzit dhe shkojnë në muaj njati dhe biznesmenet bëjnë punët e biznesit. Është shpia e mekanizmave gjigante. Një shpi për mbretërit e qilët. Por, për një fëmision, është një vend ëndrash. Kështu nisi udhëtimi ynë. I pari dhe miliona tjerë që do vinë.